Ervin, të përshëndet, cilat janë informacionet që kemi nga seanca e sotme gjyqësore që çoi në divorcin e çiftit Meta Kryemadhi? Ju përshëndes, në fakt seanca e sotme ishte parashikuar që të ishte një tjetër seancë pajtimi mes Ilir Metës dhe Monika Kryemadhit, por si duket mos prezenca e kësaj të fundit, pra mos prania e Monika Kryemadhit ka bërë që gjykata të zhvendoset në një tjetër seancë gjyqësore, pra për sa i përket dhënies së vendimit dhe jo më në një seancë paraprake për sa i përket pajtimit të tyre. Menjëherë pasi ka dëgjuar edhe palët, pasi nuk pati as pretendime të tjera, gjykata vendosi përfundimisht që të bëjë ndarje dhe zgjidhje e martesës mes Monika Kryemadhit dhe Ilir Metës, ky fundit ka qenë edhe veti pranishëm në seancë gjyqësore ku erdhi rreth orës 10:30 minuta i shoqëruar nga forcat e policisë së burgjeve. Por pavarësisht kësaj, si duket Monika Kryemadhi kishte zgjedhur ashtu si në ancat e mëparshme të pajtimit të mos merrte pjesë, por të përfaqësohej nga avokati i saj mbrojtës, duke mos pasur pretendime për sa i përket pjesës së pajtueshmërisë apo edhe pjesës së ndarjes së pasurisë apo ndarjes së fëmijëve, duke marrë parasysh edhe fëmijët janë në një moshë madhore. Gjykata u dëroi për vendim dhe vendosi menjëherë pra zgjidhjen e martesës së tyre, ndërsa nuk pati pretendime të tjera nga ana e palëve dhe si duket procesi ka qenë tejet i shpejt i zgjidhjes së martesës mes tyre, pavarësisht se në seanca mund themi për çështje të divorcit që janë në gjykatën e Tiranës, në gjykatën civile janë dashur kohë të shumta për shkak të kërkesave që janë bërë nga qytetarë të thjeshtë për zgjidhjen e martesave që kemi parashikuar pra dhe parë në këto seanca që kanë zgjatur deri në disa vite, por si duket Monika Kryemadhi dhe Ilir Meta në një proces që si duket gjykata edhe për shkak të asaj se çfarë përfaqësojnë ky çift vendosi që në mënyrë të shpejtë të mos zgjas më tej ndarjen e tyre, por të vendos pikërisht ditën e sotme ku ishte parashikuar seancë pajtimi për të marrë vendimin për zgjidhjen e martesës mes Monika Kryemadhit dhe Ilir Metës. Faleminderit Ervin Leka për raportimin.